Kryeministri Kosovar Hashim Thaci përjashton bajtjen e bisedimeve për statusin politik të Kosovës, duke thënë se qështja e statusit është gjithur para shumë kohësh. A ju referua i desë Beogradit si pasë cilës dialogu do të nënkupton të biseda për statusin politik. Nëse dialogu politik mes Kosovës dhe Serbis do të nënkuptoj ga dishmërin e liderve të dy shteteve të pavarura, që me sukses të nisin një kapitull të paches dhe të mirë kuptimit, atëherë që sot jam i gatshëm për një dialog të tilë, deklaroj Thaci në një intervist për të përdiqme në Danas. Por si pas ti, det që vin nga Beogradi për një konferencë ndërkomtare për Kosovën, duke në qesharake. Oferta e parë dhe e fundit për veriu e shtetit të pavarur të Kosovës i pas Thacit, gjendet në planin e atisari dhe në kushtetutën e Kosovës, dokumente këto që si ti, qeveritarët serbë nuk i kanë ledzuar si gjithduhet tha që i shprehu bindjen se problemet aktuale në veri do të zgjiden dhe se barikada do të largohen gradualisht pa përdorim të dhunës tuk e mbajtur kështu të një të linj me këforin. A i shprehu ribindur se me kalimin e kohës edhe veriu do të integrohet në sistemin e Kosovës për mes një procesi të kryimi dhe ruajtje së mirë besimit dhe jo në përmjet aksioneve spektakolare policore. Të gjitha veprimet e qeverisë të Kosovës, deklaroj tha që i dërmere në bashkëpunim e partnerët në dër i pyetur se kur do t'a vizitoj kërë e qytetin serbe o tha që u përgjish se do t'a bënte këtë, ditën kur të merte ftesën zyrtare për një vizitë t'il, si kërë e ministeri Republikës së Kosovës.